Mirë, ne do të flasim më shumë për Shën Valentinin, por kryesisht për dashurin, për këtë ndjenjë të bukur, të fuqishme, të jashtëzakonshme, si ka ndryshuar mënyra e festimit të Shën Valentinit, si ka ndryshuar përjetimi, apo mënyra e të shprehurit të dashuris. Kam në lidhje të drejtë për drejtë për të zhvilluar këtë bisedë sociologun Gëzim Tushi. Zoti Tushi, përshëndetje, faleminderit, artistin Robert Aliaj. Zoti Aliaj, përshëndetje, faleminderit që jeni pjesë e kësaj bisede. Ndoshta më vonë mund të jetë edhe zonja Nora Male, kur të jetë gati mund të bëhet edhe zonja Male pjesë e kësaj bisede. Zoti Tushi, nisim së bashku. Si ka ndryshuar mënyra e përjetimit të dashurisë apo festimit të Shën Valentinit ndër vite? Shikoni, kjo dita e sotshme që ditë shumë e bukur vërtet. Është këto ditët kështu përkujtimore, komemorative, festive, duke nga njerëzit bezdisshme. Edhe kthehen në një lloj arketipi social që bën edhe nganjëherë duket sikur bën kështu për ritual. Por në të vërtetë në esencën e tyre kjo ditë është një ditë biofilike, është një ditë e dashur, një ditë e mirë, e ngrohtë, e marrëdhënieve njerëzore, sepse në fund fundit pavarësisht problemeve që kanë njerëzit, dashuria është një ndjenjë, është një lubrifikant që të paktën i afron me njëri tjetrin. Edhe bën të mundur që të kuptojnë vlerën e kësaj ndjenje humane. Shikoni, në fakt që kur u nda shoqëria njerëzore këtë ndjenjë, ja la vetëm homo sapiensit. Kurse pjesa tjetër njeriu në ndërtarit mbeti në botën e kafshëve dhe në botën e instikteve. Pra është i privilegj njerëzor. Vetëm njerëzit dashurojnë. Kurse pjesa tjetër e qenieve të gjalla, do të thënë bota tjetër, kryen të gjitha marrëdhëniet që kryejnë njerëzit, por pa ndjenjën e dashurisë, vetëm me instikt. Pra shikoni çfarë ndryshimi i madh thelbësor uman është fakti që njeriu ka një armë të tillë të madhe, të jashtëzakonshme, me një fuqi eksploduese të jashtëzakonshme, sikurse është ndjenja e dashurisë, që është ndjenja që lidh marrëdhëniet njerëzore midis tyre. Natyrisht kjo ndjenjë nuk është konstante, ka pësuar evolucionin e vet në rrugën e saj të zhvillimit historik. Dhe mos harroni kur sociologët duan të thonë këtë proces të evolucionit thonë që e filluam që nga kohën kur mashkulli e merrte femrën prej flokësh në shpellë dhe deri sot që ai hap derën e makinës apo që i bën këto dhuratat e bukura që i bën sot. Dashuria pa diskutim ka pasur ndryshime, ndryshe ka qenë në periudhën kalorsiake, romantizante, në periudhën viktoriane. Mjafton t'i kthehemi letërsisë për të kuptuar turbulencat e formave të larmishme të dashurisë, e cila aq sa ka qenë e suksesshme është penguar gjithmonë edhe nga tabu të caktuara morale, ideologjike, fetare apo të formave të tjera. Mjafton të them vetëm një. Në 50 vitet e kaluara, një nga helmet toksike të dashurisë asaj periudhe ka qenë lufta klasore. Dhe duhet të dini që në 50 vite janë shkatëruar me qindra dashuri të njerëzve të cilët më në fund nuk e kanë realizuar për arsye ideologjike se është zbuluar që një nga familjet e pjestarve të dashurisë ka pasur kujdu raporte jo të mira, kujdu me luftën apo politikën sunduese të asaj periudhe dhe kjo ka quar në destruktimin. Pra, në i farë njëre sot, jemi në një fazë të re, kur ka përgjurë dhe shumë tabutët tjera. Mos haroni, jemi pas viteve 70 të shekullit të kaluar dhe dashuria në shoqërinë shqiptare sot ka përgjurë dhe visa tabutët tjera që kanë qenë shumë të hekur ta. Mirë, tani nuk ka, profesor, tani nuk ka më tabu. Por si e festojnë, si po e festojnë në shqiptarët, si shprehin ndjenja shqiptarët? Unë mendoj që ne dhe Ballkanasit në përgjithësi jemi shumë të kursyer në këto raportet për të shfaqur ndjenjat ndaj botës femërore. Do me thënë, nuk e kemi pasur të kultivuar në mënyrë të vazhdushme, ne e kemi pasur sekret ligjërimin për dashurin, ligjërimin dhe për seksualitetin njerëzor. Kjo ka qenë shoqëria jonë, në përgjithësi ka qenë konservatorë dhe këto shprejet e dashurisë, sidomos në publik. Dhe kjo ka mbetur akoma. Po ju jap një fakt të parëndësishëm. Besoj ju e keni parë që akoma është alarmante të shikosh një çift që puthet në publik. Që takohen dhe japin një puthje ndaj njëri tjetrit për të shprehur dashurinë njëri tjetrit. Akoma ka njerëz që shikojnë vrëngër këtë akt si një gestikulim publik, si një ekzibicion moral i cili akoma duhet varet edhe nga zona ku e sheh këtë çift. E po mirë, tani më ne po flasim për të gjithë Shqipërinë, okay. Dhe nuk po flasim vetëm për bllokun besa. E drejt, mirë i drejt ku konstatim. Mirë, zoti Aliaj, ju pëlqen kjo ditë, ju pëlqen Shën Valentini, ju pëlqen që ndoshta
ta shprehni në këtë ditë dashurin? Apo jeni me parimin që kush është i dashuruar e feston dhe dashuron në çdo ditë të vitit? Po, 14 shkurti është më tepër një aspekt kulturor, shumë i rëndësishëm, po mbetet kulturor sepse nuk ka lidhje në fakt direkt me dashurinë, no? Jemi ne që i dham një kuptim kësaj. Që nuk është, për mua nuk është një ditë e cila ma bën mua më të këndshme fenomenin e dashurisë. Thjesht mirë që është sepse ka njerëz cilët siç tha dhe zotria përpara se nuk i përndiqa mirë. Është fani, profesor Gëzim Tushi, sociologu i njohur. Kënaqësi, profesor, kënaqësi. Se nuk po dëgjova mirë. Dhe, po, si që thate dhe juve, donë, për mua mbetet dita si dit në vetë vetet, thjesht aspekt kulturor, që është, do më thonë, më tepër ka të bëjë me shoqërinë tonë, me humanen, sepse neve jemi, do më thonë, dalohemi nga kafshët. Po, në ndryshim nga profesori, unë do thoja që edhe kafshët ka aspekte afeksioni edhe dashurie, po që shprehen në forma tjera fare. Si që ka evoluar tek njerëzit, dashuria ka evoluar edhe tek kafshët. Më parë, edhe jo shumë larkë, e përmëndi pak profesori, shpreja e dashuris ishte, do më thonë, thjesht si një përmbushje e prirjeve shoqërore. Dhe sot është krejtësisht tjetër gjë, janë preferencat individuale që prevalojnë. Pra nuk kemi më, nga pikpamja e mentalitetit kemi ndryshuar shumë. Ndërsa përsa i përket asaj se si e shprejmë neve dashurinë, si ka ndryshuar? Po, si ka ndryshuar mënyra e të shprehurit të dashurisë? Dhe a jemi thellë ne konservator për sa i përket mënyrës, sikurse ka dhe profesori që alarmohemi kur shohim edhe një çift teksa puthet në rrugë për shembull? Po ky pra është ndryshimi nga një shprehje shoqërore, atëherë ishte akoma më turp që të putheshe. Edhe deklarata do të kishte më tepër përmbajtje, domethënë morale shoqërore, sesa sot absolutisht që është bërë më individuale, e thash dhe pak, dhe nuk besoj që është kaq e rëndë të puthesh. Njerëzit thjesht kanë ato barrierat dhe muret e tyre psikologjike, aty ka të drejtë profesori, nuk ka pengesa për këtë gjë, është prap kulturore. Neve jemi në Shqipëri, është e vërtet, jemi pak të prapa mbetur në këtë pikpamje, trashëgojmë shumë probleme shoqërore, domethënë nga e kaluara jonë, është e vështirë për ne që të adaptohemi në një jetë të re, të jemi më të sinqertë, sepse për mua gjëja kryesore që të bën të jesh vetvetja është liria. Dhe ne akoma s'kemi fituar lirinë. Ne jemi një popull akoma në kthetrat e mungesës lirisë. Është dhe unë të e vëre në gjithë aktivitetet e mia, qoftë si artist piktor, po qoftë edhe si njeri, kur kthehem në Shqipëri si njeri i televizionit, edhe shoh mënyra se si ndodhin gjërat, vëmendja kryesisht edhe nëpër televizionin, ne kemi fol bashkë një panel, duket. Edhe nuk kemi fol për dashurinë, po patëm prek shumë aspekte shoqërore të pengesave vërtet të mënyrës të deklaruarit të asaj që besojmë. Pra nuk kemi sinqertë. Edhe gjithë këto janë fenomene që luajnë rol shumë edhe në pikërisht në komunikimin e ndjenjës më sublime që ka njeriu, që është dashuria. Pra është deformuar pikërisht sepse neve akoma s'kemi fituar një lloj lirie. E qartë. Lirie të shprehurit edhe të mendimit, bile. Edhe pse besojmë që jemi të lirë, po nuk besoj që unë vetë, nuk e besoj që jemi aq të lirë. Po, profesor, ndërkaq, interneti dhe teknologjia, sa po i ndryshojnë ato marrëdhëniet njerëzore dhe konkretisht ndjenjen e dashurisë, meqense sot flasim për dashurinë? Po, pa diskutim, është një revolucion i madh epokal. Interferimi i rrjeteve të komunikimit social e ka ndryshuar botën krejtësisht, ka ndryshuar relacionet tradicionale, mënyrat se si lidhen njerëzit,
Pra në qose për para duhet të dërgoj një pusull dhe pusulla duhet dërguar sekret që mos të shikon të kujdu në baba i vajzës apo duhet të qojë me një postier tjetër anonim që duhet t'ja jep të atë sot komunikimi ishtë i aty pratyshëm i drejt për drejt në qast. Ky pa diskutim nga pamja e sistemit komunikativ e bën erotizmin më të shpejt, më të drejt për drejt, por ndërkaq e bën të paqëndrueshëm, e bën likuid dhe me sa duket, në kohën e sotshme ka një problem shumë të madh shoqëria shqiptare. Për shembull, dashuritë në kohën e kaluar, mbase jo aq shumë për shkak të mungesës së teknologjisë, po për shkak të seriozitetit me të cilin vlerësohej lidhja dashurore, e cila në një moment saktuar mund mos ketë qenë lidhje dashurore, se s'duhet ta ngatrojmë. Dashuria është një ndjenjë sovrane, një ndjenjë që e lidh dy njerëz dhe jo e imponuar nga rrethana të caktuara, sepse në të kaluarën bie fjala janë fejuar ose janë martuar njerëz vetëm pse i kanë parë një ditë duke shëtitur, apo pse i kanë konstatuar që kanë dalë së bashku në një moment caktuar, apo kanë qenë në kinema, se këto kanë qenë vendet e dashurisë të asaj periudhe. Vendet e tjera kanë qenë të pamundura siç janë këto sot ku mund të shkosh kudo, nga do e të lidhesh gjithandej. Megjithatë, është e vërtet që ndërsa relacioni është bërë më i lirë, të gjithë studiosit janë të shqetësuar që dashuria në një farë mënyre ka një lloj mendje lehtësie dhe është bërë sipërfaqshme. Unë e kuptoj që jo domosdoshmërisht një dashuri që lind do të thotë që do të përgjigjet sintagmës derisa vdekja të na ndajë. Asaj formulës viktoriane që të mban të detyruar të rije i lidhur në një lidhje në çift edhe me një njeri kur dashuria kishte vdekur. Dhe kjo kohë sot shme të paktën e ka këtë merit të madhe. Pra, në qoftë se dashuria midis dy njerëzve nuk funksionon, nuk lubrifikon, nuk jep sentiment, nuk jep produkt as individual, as social, prishja në këtë rast e kësaj dashurie dhe krijimi i një dashurie tjetër është akti i emancipimit. Megjithatë, sikurse shikoni, do të ndalim pak në një detaj, meqense flasim për teknologjinë, por shumë për telefonin, për celularin, më saktë profesor, te dërgimi i mesazheve të shpejta, të gatshme. Sa po e zbeh, sa po e ndrydh kjo dashurinë? Duke dërguar mesazhe të tilla që i gjen gati, janë imoje, janë figura, dashurinë mes dy të rinjve që sapo janë njohur. Është e vërtet që kam përshtypjen që disa nga këto lidhje, disa nga, nuk janë thelbësore, janë momentale, janë të rastit. Nga njerë janë gratska dashurie, për shumë se sa janë dashuri të vërteta. Pra më shumë se sa kemi të bëjmë me një lidhje, mund të ketë prej tyre, pa diskutim, ka lidhje që janë krijuar dhe në përmjet internetit dhe rrjeteve sociale. Por, për fat të keq, aq sa na ndihmon, aq dhe po shkatron dashurinë. Dhe ju e dini që sot ka filluar të ketë një vigjilencë erotike ndaj mjeteve, apo jo të partnerve, duke ruajtur njëri tjetrin me një frenetizëm, duke i kapur celularin, duke i zbuluar mesazhin, kush ta dërgoi, pse ta dërgoi në një farë mënyre, është bërë një instrument që aq sa ndihmon në lidhje, aq ndihmon edhe në shkatërimin e lidhjeve të dashurisë. Po sidoqoftë, ne jetojmë në një epokë postmoderne, shikoni, jemi pas viteve 70 shekullit kaluar. Dhe shoqëria shqiptare, dashuria tek ne do t'i paguon, do t'i merrte këtë tipologji dhe këtë fenomenologji të ndryshuar të dashurisë, që do të thotë se një dashuri e cila kur nuk funksionon prishet, të ndryshimit të partnerëve nëse dashuria nuk funksionon, gjë që në të kaluarën ka qenë alarmante. Po ju them vetëm një fakt, se të rinjtë sot për shembull nuk mund ta kuptojnë se çka qen tabuja e virgjërisë si një element i garancisë substanciale të dashurisë në epokën tonë, në kohën tonë. Atëherë ka qenë me të vërtetë, ndërsa sot studimet tregojnë që 80% e të rinjve para se të hyjnë në lidhjet martësore kanë pas apo në lidhje dashurore, kanë pasur lidhje të tjera. Ndërkaq, ju e dini që sot janë zgjeruar shumë lidhjet që e dëmtojnë dashurinë. Ti jemi të vërtet, qoftë shfaqjet e poligamisë, qoftë shfaqjet e poliandrisë, pra të lidhjes si një burri me shumë gra, krahas partnerës së tij që e ka të dashurën e vet, apo të gruas që lidhet me meshkuj të tjerë, janë gjithashtu nga ato që shërbejnë, janë kazma e dashurisë, kazma e shkatërimit të dashurisë. Dhe duhet jemi gjithashtu të vërtet që jo vetëm mendje lehtësia, por një pjesë e madhe e dashurive të sotshme kanë marrë karakter pragmatik. Unë jam i shqetësuar për një gjë, në qoftë se lidhjet midis njerëzve janë marrëdhënie interesash në radhë të parë dhe jo emocionale dhe jo substanciale, jo erotike, do të thotë që ato kthehen
në një farë mënyre, kujdun, nëse të vija një term akuma më të rënd, do thosha që nga njerë marrin forma prostitucioni, do më thënë, ti lidhesh për interesa ekonomike, merë një njeri që nuk e do, po i ketë sa synimet të tjera. E, kam përshtypjen që këto interferencat konsumistike po e prishin, po e deformojnë në një farë mënyre dashurinë të interesave. Po, zoti Alia, këtu dua të ndalemi pak, tek teknologjia, tek interneti, sa po e ndihmojnë, por në një të kohë sa po e shkatrojnë sot dashurinë? Shiko, teknologjia solli revolucion komunikimi. Komunikimi s'ka qenë asnjëherë kaq prezent, kaq i thjesht, do më thonë, është kulmi dhe është një shpërthim signifikativ i këtij fenomeni të komunikimit, e cila komunikimi sigurisht ndihmon në lidhjet dashurore, në lidhjet afektive në përgjithësi të njerëzve. Mirë po, solli dhe dy probleme shumë të mëdha, anonimitetin dhe distancën. Pra, anonimiteti është mungesë përgjegjësie dhe distanca është gjithashtu indiferencë. Dhe këto dy fenomene sollën dhe shkaktuan, provokuan më tepër sjellje abuzive, sepse interneti, siç tha dhe profesori pak më parë, duke qenë se ndodhin gjërat në mënyrë virtuale, edhe në shumicën e rasteve as nuk e dim fare se cilin kemi në anën tjetër. Po. Sepse gjëja mund të jetë edhe manipuluar. Edhe profile false. Me këtë anonimitetin, po. Edhe distancën e domethënë si elemente shumë thelbësore në pikërisht në antikomunikim. Ky revolucion komunikimi pati edhe këto dy elemente brenda vetvetes, si identitet, jo thjesht domethënë si ansore, pra si thelbi teknologjisë kjo. Po unë duke u nisur nga gjëja thelbësore që është individuale kjo gjë dhe nuk mund t'i përgjithsojmë, edhe pse trendi mund t'jetë kështu siç themi ne, po ndodhin çudi edhe në internet, njerëzit po njihen, po krijojnë lidhje serioze edhe familje bile. Nuk është fenomen i madh shumë, është e preferueshme që njerëzit njihen në rrugë, njihen në vendin e punës, në për lokalet, njihen në ambiente sociale, aty ku socializohen, sepse aty njihen dhe më mirë. Mirë po, nuk kur vi puna dhe ta lidhesh me familjen, nuk është se shoh shumë zgjidhje këtë gjë. Interneti thjesht në perceptimin tim ka zëvendësuar këtë sekserin që i themi ne mblesërin. Po. Ai personi që lidhte dy njerëz, ndoshta se kishin parë një herë, shikoheshin për herë të parë në dasëm. Edhe mos u habisni t'ju them që jo e kuptoj, po si po e bën punën, si po e bën tani punën e sekserit ku interneti. Po ja, pra ja, kam një komshi belg që gjeti një nusë në Kazakistan. Kur nuk e pa, derisa erdhi ajo. Praktikisht ajo erdhi, ata u martuan. Ai për mua ai u martua si në kohën e zogut. Do të thonë, si thosh, me një nusë që se pa kur, e pa vetëm kur erdhi ajo këtu, po ishte fakt, mbaruan gjitha gjërat, u martuan. Unë e shoh këtë edhe si një aspekt dëshpërimi të njerëzve për të krijuar komunikim direkt. Do njerëz të ndoshta pa aftësi, nuk e di se si ta them. Është vështirësuar tani, mirë po duke futur koncepte të reja të do të thonë shumë të rrezikshme me këto identity genders policies, politikat e gjinive të shumta pa numërta, unë them që këto akoma më shumë e komplikuan situatën, edhe prandaj njerëzit po kërkojnë, domethënë po kërkojnë zgjidhje, flas për njerëz heteroseksual, njerëzit normal. Kërkojnë zgjidhje nëpërmjet internetit, gjë që nuk, për mua nuk është zgjidhje, prapë duhet mbetet kjo fizike sepse është tjetër ndjesi edhe tjetër eksperiencë. Mirë po, ja që komunikimi për mua solli diçka të madhe, po fatkeqësisht me shpejtësi të mërshme po izolon njerëzit. Njerëzit po izolohen përpara ekranit televizorit ose të kompjuterit ose të telefonit tani. Pa. Nuk kam, edhe kur dalim në një kafe nëse kemi vënë re në shoqëri, nuk bëjmë socializing. Pa. Se cili shef edhe komunikon aty celularin po thjesht, e vet. Psikologjikisht në praninë e dikujt e një të njohuri, mirë po nuk ndrojmë fare as nuk shkëmbejnë ide dhe kjo është e tmerrshme fare. Dhe... Unë shoh këtë akoma më të varfër se sa kohën e mblesërive. Dhe pikërisht në këtë realitet, sikurse përmendi edhe zoti Aliaj, i tmerrshëm,
në këtë teknologji që po avancon në mënyrë të frikshme, si e shihni të ardhmen në Zotit Tushi, në kuptimin në marrëdhëniet njerëzore, dashuria, marrëdhëniet mes brenda familjes, çfarë na pret? Unë jam plotësisht dakord me analizën, Berti u tregua një psikoterapist i vërtet në analizën në diagnostikimin e fenomeneve që bashkëqërojnë qoftë për shkak të interferimit teknologjisë dhe qoftë për shkak të ndryshimit të tipologjisë marrëdhënieve midis njerëzve në kohën e sotshme. Dhe unë këtu dua të dal. Shikoni, unë jam i bindur që dashuria në kohën e sotshme, dashuria është kontekstuale, dashuria është një ndjenjë vërtet konstante njerëzore, pra njerëzit në thelb substancialisht, ontologjikisht kanë dashuruar dhe dashurojnë ashtu siç kanë dashuruar dhe më përpara, por duhet të dallojmë aspektin fizik nga aspekti metafizik i dashurisë. Kjo e dyta, metafizika e dashurisë. Në kohën e sotshme, në këtë shoqëri postmoderne, të rëshqitshme, individualiste, me femrat e emancipuara dhe jo më me femrat e dikurshme 50 vjet më përpara që prisnin atë princin e kaltër në thonjza kushdo që të ishte që do t'ja caktonte kujdun familja, partia, shoqëria, kujdun, që ishin këto instrumentat që e bënin. Pra, në një farë mënyrë, koha kërkon një ndryshim dhe një pranim të zakoneve, të mënyrave të reja të sjelljes në marrëdhëniet erotike, në marrëdhëniet dashurore. Nuk mund të kërkojmë ne modelet, paradigmat e prindërve dhe të prindërve tana apo të gjysheve tona, as nuk mund të idolatrizojmë, të shenjtërojmë ato forma, duke thënë që dikur, se na ka mbetur në gojë kjo, pa. se dikur, jo më nuk është e vërtet. Edhe ato format e dikurshën kanë pasur anë në tyre të errët, dhe kam përshtypjen që në shumicën e gjërave ka qenë ana e errët, që ka shkelur të drejtat e femrës, dhe ju e dini që dashuria e femrave ka qenë me pikatore, ka qenë shumë pak. Pak femra kanë qenë ato që kanë qenë sovrane mbi trupin dhe mbi seksin e tyre, mbi ndjenjat e tyre për të marrë vendime, për të lidhur me dikë që e dashuronin. Më pak kanë qenë. Sot kanë ndryshuar situata. Por çfarë probleme ka sot? Lidhjet janë bërë të paqëndrueshme për arsye sepse kanë përshtypjen që ka disa element toksik që e prishin dashurinë në kohën e sotshme. Përdorimi i teknologjisë është njëra nga arsyet. Kjo vigjilenca kibernetike për të ruajtur partnerin është njëra nga tyre. Sindromi i ngjitjes, në qoftë se të dashuruarit e sotshëm nuk do t'i lejojnë në hapësira distanca respektive të respektueshme njëri tjetrit për të qenë të lirë, kjo dashuri nuk funksionon. Xhelozitë patologjike, xhelozitë delirante, kontrolli i jashtëzakonshëm, sidomos i të dy palëve, se dhe femrat tashti kanë filluar të bëjnë, kanë mëkatet e tyre dhe kanë një xhelozi edhe ato të lartashme. Këto janë që e prishin dashurinë, e shkatrojnë dashurinë. Pra duhen zakone të reja, kode të reja morale. Po, dhe çfarë rrezikojnë të humbasim, profesor? Shiko, në qoftë se ne dashuria kanë përshtypjen që është karburanti kryesor, është utkalli kryesor më i ngrohtë që mund të mbajë lidhje midis njerëzve. Më lejoni ta them, kjo shoqëri që po individualizohet, po liberalizohet, kjo shoqëri që po pson fraktura të mëdha sociale, në qoftë se do të humbi dhe ndjenja e dashurisë midis njerëzve dhe çiftit, do të thotë që jemi drejt katastrofës njerëzore. Do të thotë që njerëzit do bëhen totalisht huaj për njëri tjetrin. Prandaj u them, të investojmë për këtë gjë, të investojmë tek fëmijët tanë, t'ja u mësojmë kulturën e dashurisë, kulturën e martesës, kulturën e seksualitetit, të kuptojnë që dashuria nuk është për seksin, sepse një nga gjërat që po na sjell dëme të mëdha është pikërisht shumë njerëz kujtojnë që mosha e pjekurisë seksuale është dhe mosha e martesës, të themi. Po më jam dakord, janë të natyrshme dashuritë platonike, dashuritë e moshës së adoleshencës, janë krejt të shpjegueshme. Po marrja e një vendimi definitiv kërkon pak më shumë pjekuri. Kjo kulturë e dashurisë, kjo kulturë e martesës dhe kulturë e seksualitetit jepen në institucionet tona. Familia është e para, shkolla është e dyta dhe institucionet fetare janë të tretat që mund të ndikojnë në stabilitetin ekzistencial të kësaj ndjenje, e cila është private, ashtu si shtha Berti me drejt, është individuale, është sovrane dhe se cili dashurinë e shfaq dhe ndërton ashtu si e mendon vetë. Pyetja fundit e njëjtë, zotja Liaj, çfarë rrezikojmë në këtë realitet që po jetojmë të gjithë? Çfarë rrezikojmë të humbasim? Tani për mos më rënë përsëriti, sepse u than të gjitha, profesori Tushi i tha të gjitha, unë do të shtoja këtë që ajo që rrezikohet është familja. Familja, po të shofësh numrin e divorceve, është të mërshme fare. Dhe numri i divorceve
në Belgjik para disa viteve ka qenë 70% e çifteve që martoheshin ndaheshin vitin e parë. Tu kuptot këtu, pastaj imagjino se çfarë zhvillimesh ka sot që flasim bashkë, imagjino se sa rrezikon familjen pikërisht ajo që thash pak më parë, çështja e gjinive. Sot në përshkolla unë, vajza ime më thot, baba, një shoqja ime, po kjo bëhet shumë kurante, po se përditshme, nuk e di akoma është vajza po djalë dhe thot, nuk e di çfarë jam sot, kështu, kanë njerëzit pa qartësi, do më thonë ne me këto politika që i futëm në kaos fëmijët, kemi futë shoqërinë në një kaos pa dalje, do nuk ka zgjidhje kjo gjë, se jemi futë, besoj që jemi futë pa rikthim, nuk themi dot më, do në bota ka shkuar shumë brapsh, po shumë gabim. Në vend që në një shkollë të jepesin, të jepej prioritet moralit, jo moralizmit, ëh? Po. Familjes, adheut, nuk flasim me gjuhë patriotike dhe boring në kuptimin e nuk kam ashtu. E kuptoj. Po vërtet që ne duhet të rrisim një brez që duhet të mbroj identitetin e vet. Pra duhet të krijonim identitet të qartë asaj që jemi ne vet, edhe ta mbrojmë. Pra duhet të ishte qëllim në vetvete, këtë shoqëri neve e bëjmë. Pa ne, nuk ekziston shoqëria. Dhe unë, në përshkollat, në vend që t'i mësojmë fëmijëve këto vlera, i mësojmë fëmijëve si do të bëhen, për shembull, një lloj gjendëri që as nuk ekziston, e kupton, thjesht në fantazi. Domethënë, biologjikisht janë të qarta gjërat. Dhe të gjitha tjerat janë, francezët thonë shqipotazh. Domethënë, të përzish, i thonë shqip, më fal, për shembull, të përzish lesh. Ne si shoqëri, si politik, si vëmendje, po të them politike në Evropë sidomos është të marrësh me fare. Ka rëshkit pa rikthim në mendimin tim. Se çfarë do ndodhi nuk e di, nuk e parashikoj dot, po e di që nuk vim dot më pas tek vlera që kemi pas të tjera. Pra jemi po bëhemi një shoqëri shumë vulnerabël që rrezikojmë nga çdo gjë që mund na kanoset. Sepse nuk kam vëmendje për të ruajtur shoqërinë dhe familjen mbi të gjitha. Vëmendja është për të fituar para, vëmendja është për të kërkuar, domethënë, aventura të reja, po çovës çfarë ndodh me politikën në Evropë. Evropa se ka fare prioritet familjen. Fare. Bileja hoqëm dhe emrin baba dhe mama në Francë, është shteti i parë në Evropë, në kontinent, që hoqet nga vetarja me vendim parlamenti. Prindi një thotë dhe prindi dy. Po aplikohet në Belgjikë edhe në Evropë, është politike këtyre që të heqin shumë terma dhe mos ne, do më thonë, të rriten fëmijët pa pik lidhje emocionale me prindit. Sepse kjo shkëputet nga momenti që ti pikërisht dalim ke anonimiteti prapë, se e thash si përgjësi gjigande që është. Pa përgjësi gjigande, sepse të ndrosh një prind sot është shumë kollaj, se s'ka më emër. Është prind një, prind dy, mund të bëhet tre, print 4 s'ka rëndësi fare, është një shifër, si të është një mekanizëm, nuk është më ajo qënja që ty, si të është, e ke si yll polar në jetë, dhe i sa piqës si djallë, ose si vajzë, edhe gjenë rrugën tënde. Kjo gjënë po merë fundë. Mirë, unë ju falenderoj shumë, falenderit shumë për këtë bisedë, zoti Tushi, zoti Alia, i falenderit, një bisedë e nevojshme, këtim plot, falenderit për opinionet tuaja.